Zonë si të klasës së dytë bërë shkollës në nënveçari Jusuf Puka, kanë organizuar një fest me vendje në skenë të Borbardhës, si pas një projekt dramatizimi të prallave. Ishte një punë që kërkoj para prakisht si pas organizatorve për kushtimin dhe sakrificet e gjithë nëzënsi, prindi dhe mësuesës e klasës. Në përmjet këngëve fëmijët uruan ndryshe për festat e bukura të 7-8 marsit dhe shprehen mirënjohje dhe respekt për mësuesin e tyre, duke i dedikuar poezi, këngë dhe buqet me mimoza, simbolin e festave të mësuesit. Nxënësit e kësaj klase, me debutimin e tyre në skenën e Pallatit të Kulturës Aleksandër Miqësiu, morën ndërtokitjet e gjithë publikut. Nëpërmjet një skenografie të shkëlqyer nga mësuese Gentiana Pipa dhe një kostumi perfekt, me debutimin e tyre, ata shpalosën dhe dhanë vlera maksimale kësaj shfaqje. Kjo ishte gjithçka që ne pregatitëm. Ju faleminderit për përkushtimin, devotshmërin, për këtë fëmijë të mrekullueshëm dhe faleminderit nga të gjithë prindrit. Sot e keni shkryr talentin në kërcim dhe në dramatizim. Bravo gjithve, një përshëndetje prindrëve dhe gëzuar 7 marsin. Suksese! Mësuesja klasës 2B të shkollës Jusuf Puka, Gentiana Pipa, e ka kthyer në traditë me klasën e saj festimin e këtyre datave me veprimtari dramatiko-muzikore.